Sot e kemi një mysh dhe të madhe. Qëtu në afer e kemi me ktebin që mësojnë disa djem të prinderve tanë, të gjematit tonë, dhe hafëzi imami jonë ndërum, hafëz Abdul Kerimi me mundin e ti dhe sakrificën e madhe ti, i ka një 5-16 drita në mrena që lexohet Kur'an, se Kur'ani është dritë, edhe ata që lexojnë Kur'ani një dritë. Por kur flasim për dritë dhe hafizat e Kur'anit, që gjenerat pas gjenerate nuk janë të lanë këtë sunet të pengamberve, të pengamberit a.s. edhe të sahabve me mësu fjallën e Zotit, sot kemi një mysh dhe shumë të madhe, mas tre vjetëve sakrificë, djari jonë, djari Ibrahimi, vetëm 7 vjeqar, prej në lif ka filluar, edhe sot ka desht i madhi Allah Azzawajal, prej në surët ul Fatiha, e derit e surët ul Nas, e ka përfunduar hivzin e Koranit, që sot është vetëm 10 vjeqar. Kjo është krenari për shkupin, kjo është krenari për prind, për prindin e ti, ku e lusim Zotin e madhë, që Allahu t'i jep shëndet dhe kuror nga kurorat e gjennetit që Allahu ka pregaditur, siç ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai është vllavi jon Ridvan Ibrahimi, kryetari i komunës Saracinës. Jashtë të gjithë angazhimeve, derti i tij ka qenë me pru djalin 3 vjet me radhë te imami jon, te hafizi jon, dhe kjo është një angazhman shumë i madh. Dhe shpërblimi nuk ka shpërblim të dynjas që paguhet me mësu Kur'anin, posa ajo është Xhennetul Firdausi dhe dashuria për Allahun e madh. Prandaj jemi krenar dhe është knatësi e veçantë që sot shkupi del me një hafiz që e ka përfunduar sot, dhe në thot suratun nas prej në elhamin deri në fund, Allahu Xhennetul Firdaus ja baft imamit ton Abdul Kerimit, i cili me palodhshmëri e jep maksimumin e tij për mja mësu Kur'anin, lirish mu i me thonë prej hafizlarëve më të daluar që ja ka mësuar dhe ja mësën Kur'anin hafizave që jënë vazhdim dhe tjerë të dalë hafiza, me përkushtimin dhe me profesionalizmin e ti, me vullnetin e ti që Allah ja ka bëhë të dashër Kur'anin, Allah ja bëhë dritë Hafiz Abdul Kerimit për indërve të diarin, e Allah e ruaj diarin nga syni i keq dhe e bëhë pishtar të dinit Allahut.